Cunoștea pe o fustană, iubu-bu măi tăchecenă, nănea măi mejid babană, iubu-bu măi tăchecenă, juntă muștă măi nănăscetă, iubu-bu măi tăchecenă, bandili măi tăpeu. Imbrëma të gjithëve dhe mirë se keni ardhur për sonte në Expuls, si çdo të shtunë prej orës 23 në ekranin Generalist Radio Televizion Jetore, por edhe në të gjitha platformat sociale. Me mua Ronaldo Sharkën, në sezonin tonë të dytë me Sarën e regji dhe me gjithë çunat dhe gocat e talentuar të këtij programi që janë prapa kameras, prapa ekranit të shtëpisë tuaj, por mos harroni të gjitha platformat sociale janë shumë të rëndësishme, miq të dashur, mund të na gjeni në të gjitha llojet e platformave sociale. Platforma sociale duke filluar që nga Twitteri deri tek TikToku, mjafton të kërkoni Expuls RTV Ora dhe të ju shfaqemi menjëherë. Sa kaq nga ana tjetër, një nga pikat më të forta dhe më të suksesshme të këtij programi kanë qenë muzika populore, tradicionale, qytetare, shqiptare, quajeni si të doni, pra muzika e vërtet shqiptare, pra muzikë popullore nga jugu në veri, kryesisht ajo labe shumë ka mbizotëruar, për pos faktit që laboria ka shumë talente dhe shumë artist, dhe për këtë na vjen mirë, për këtë nga vjen mirë mbi të gjitha që kemi frymzuar dhe programet e tjera televizive rreth rrotull. Gjithsesi, i lëm pas muhabetet dhe llafe e tepërta, por do të kemi kënaqësinë të ftojmë në këtë program një prej vajzave më pozitive, një prej zonjave më pozitive dhe një prej këngëtarëve më të talentuar në muzikën shqiptare, është një Bi Labe. Por nuk është aq kështu e egër sa që etiketojnë labet, por është shumë pozitive dhe mbi gjitha shumë e talentuar. Unë kam kënaqësinë të ftoj me njëherë në program zonja dhe zotrin Rovena Ibrahimi. Mbrëma, kënaqësi që vini sonte në Expuls. Kënaqësia ime.
Më e bukur se kur, dhe unë vdes kur të ftuaj dishem në të kuqe se fan shumë me backgroundin në blu në Expulse. Rvena, si e? Mirë. Si ka shkuar gjithë kjo periud, se fundi ke publikuar, dhe më tanisim e të qfarë është më e re në jetën tënde, që është konga jote më e re, në mendimin e regjisë do e kemi në led dhe në sfond. Duhet të falenderoj njëherë për gjitha të hyrje që bërë se u ndjeva mirë e para. E dyta, prap të falenderoj sepse në vizove faktin e risisë që unë kam sjell, sepse përdorin për ca gjëra të tjera këtë moment tani. Sigurisht që ne do flasim për gjithçka, por momenti i parë dhe më i rëndësishëm është ky që sapo fole dhe është lançimi i këngës sime më të re. Është një kolazh në fakt i këngëve të vjetra të Dasmës Vlonjate, nuk janë krime të reja, por dy nga këngët, po, dy nga këngët janë sjell për herë të parë nga unë mbas shumë vitesh dhe për këtë jam e lumtur. Përpara se të flasim për klipin, për orkestrimin, për ato që kanë bërë këngët, unë lexova dhe janë edhe miq të këtij programi, mund ta ndjekim vetëm pak Sara me audio. Shumë pak sekonda të shkëputura nga klipi i Rovenës. Sa ditë u bë kënga kjo që është lançuar? Rreth 10 ditë. Okej, ndjekim pak dhe komentojmë. Unë të komplimentoj njëherë dhe të uroj shumë suksese, por minuta do t'i shfrytëzojmë për të biseduar. Interesi im është, domethënë e pe muzikën popullore si një biznes më të mirë, sepse patjetër vjen një moment që profesioni në jetë duhet parë si biznes apo jetoj më mirë në popullore. Jo, në kohën që paktën kam pasur ato fillimet e mia dhe sigurisht që albumi i parë ka qenë muzikë popullore. Nuk kishte marrë dhën muzika popullore dhe ishin realisht ishin fillimet e kësaj gjëje. Muzikën popullore sepse kam në shpirt dhe sepse e dua. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme. Okay. Pastaj të tjerat sigurisht që ne krijojmë punë pastaj dhe jetojmë me këtë punë, por nëse nuk e ke me shpirt dhe nëse nuk e bën me shpirt atë që ti bën për ditë, nuk e sukses më edhe merr fund aty. Domethënë, çdo gjë kuptohet. Dhe edhe në qofë se unë nuk vi me qef këtu kuptojmë, jo më të ndërtoj jetën time. Me një gjë që nuk të pëlqen. Ndërkohë kemi shkaputur disa foto nga rrjetet sociale të Rovenës, besoj do kemi në LED. Por je shumë e rezervuar për jetën personale, por do flasim pak më vonë për këtë. Dim një histori shumë të famshme të ndin, historia e një vajzë nga Vlora që je ti, që këndonë në Shkodër një këngë muzeqare. Dua të bëjë si pyetje këtë, më që unë dhe regjizorja këtij programi jemi nga muzeqeja, dhe shumë njerëz në këtë televizion nga muzeqeja, si është kjo historia? Ka qenë rastësi, ka qenë rastësi, duke qenë që unë e kam thënë e stërthënë që jam rritur në Shkodër. Po. Bëj festivali 35 të fëmijëve dhe atë vit risilleshin këngët fituese ndër vite. Dhe mua më qëllon shorti, po themi në thonjza, se nuk është se e kërkova. Të ishte një këngë e kënduar duet, me sa mbaj mend, ka qenë Bler Taboriçi, një këngëtare shumë e mirë e Shkodrës. Kënga fliste për muzeqen, dhe ishte një valle muzeqare. E kënduam, dhe në fund fare i thash, po ju e dini që unë me vërtet e kam prej ardhjen nga jugu, po si qëlloj, kështu, po ja qëlloj, do me të në kështu që nuk bëm gjë plan. E kuptoj, e lezeqe, por duke qënë su jam dash dhe gjërat i bëj shumë të shregull të në jetën ti me pashtu edhe pytjet më humdur një herë. Rikthehemi të kënga dhe pashtu sa jema shumë të rëndësishme atë që besoj meritojnë të falenderohen. Sigurisht, dhe këtu duhet ndaloj pakun, sepse të rifiloj edhe një herë, mbas një periudhe jo shumë të shkurtër, të rast shumë të gjatë, nuk COVID-i, ishte lehtë, po sigurisht, do me thënë pasua njëra tjetrën, edhe është ndodh një moment që ti e gjenë vetën zdi nga ta zëshë, nga ta lësh, themi ne. Dua të falenderoj shumë Vani Rushitin edhe Vojsava Lia, të dy si qift, sepse përveç se janë miqë të mitë, prej gati 10 vitesh. Vani ka qenë dasiristi im prej 10 vitesh, kështu që janë dhe miq të këtij programi, shumë të mirë që na kanë dhuruar pafund kolazhe. Janë njerëz që unë i dua fort dhe kjo është pjesa miqësore. Pastaj nga ana profesionale jam shumë e lumtur që arritëm të përfundonim këto dy projekte dhe me një dashamirësi të tyre shumë të madhe dhe në kohë rekord mu gjindën afër edhe sinqerisht unë ndjej këtu t'i them faleminderit.
Pa tjetër. Sa ka që klipin e ke bërë në një prej muzeu më interesant në Vlorë, që ne kemi gjeruar me orën verore? Mua më vjen mirë që ju keni gjeruar aty, sepse ka shumë njërës që nuk e din, do më të shkojnë në rrotullojnë aty të qëndra. Ora, verore këtë të mirë me ka bërë, kam njërë Shqiprin. Dhe muzeu etnografik është, mua më pëlqen shumë, kështu që duke sjell diçka tipike të Vlorës, mendova që pse jo aty do të ishte vend shumë i mirë. Duke folur me Ernis Shilin, që sigurisht e falenderoj shumë edhe Ernisin, menduam që okay, ky është vendi i duhur për ta bërë këtë gjë dhe Ernisi, duke ju bashkangjitur punës së Vanit, më dha një suport tjetër nga ana, po them këtu tani po flas nga ana psikologjike dhe nga ana miqësore, u gjendëm shumë mirë dhe kënga përfundoi Rovene dashur. Pa u stresuar shumë. Po, dhe ka dalë një punë shumë e mirë për hir të së vërtetës. Faleminderit. Do ndalemi tek një detaj shumë interesant dhe shumë i bukur në jetën tënde. Ndoshta dhe kjo të ka lodhë, po nuk besoj se ka nën që lodhët kur flet për gjën më të rëndësishme dhe më bukur për saj, por googëlluam, pam rrethuar sociale, ndoshta mua më ka shpëtuar, por mua zakonisht nuk më shpëton gjë. Nuk e as i foto, as me djalin, as në bashkëshortin, që e ke djalin 8 muajsh, mund ta themi, po, që ka një emër shumë të bukur që e ka lançuar. Nataniel. Që në Shqip do të thot? Zoti dhuroj. Zoti dhuroj. Që... nuk është rastësi. Pse nuk e ndarë asgjë, pyetja e parë, në social media? Arsyeja e parë është se im shoq nuk do që të bëhet pjesë. Po mirë, im shoq, okay, e kuptoj. Është nga Flora. Dhe unë e respektoj. Por asnjë foto. Të falë. Faleminderit shumë. Atëherë nuk do dhe unë e kam respektuar këtë pjesë. Dhe mendoj që është mirë kjo pjesë. Sa i përket djalit, them është i vogël, edhe më shpëton në një story, kështu me një këmbë në një dorë, po prap mundohem që mos ta publikoj, sepse nuk dua që të vendos unë për jetën e ti. Nëse kur të rritet, do doj të bëj vetë, le të bëj, po nuk e di. Mundohemi në nëna t'i ruajnë pak të më fërë atisë. Muajsh nën dhe më shumë muajsh për jetimi në jesisë nënës, shtatzania, të bërit nën, si ka që në fakt gjithë kjo periuda. Dhe më thënë, sa ka ndryshuar jetë jote nga një roven në një bashkëshort? Ka ndryshuar totalisht. Edhe ka ndryshuar totalisht për mirë. Mendoja që si shumë këngëtare të tjera mbase që duke ardhur njëtë një fëmijë, nuk do dish nga do të ndash kohën e tjere tjere, po për fatë mirë unë kam një ndihmë shumë të madhe afër meje, që është ime më, dhe pjesën e kohës për menajë shumë mirë, pastaj ka ndryshuar totalisht sepse më ka ardhur një gëzim që Zotë uroj ta ketë kushdo, ka shditë them. Dhe nuk mbaron më. Ju urojmë jetë sa më gjatë të shëndetshme e të lumtur. Rovena, si është të jesh vlonjate dhe bashkëshortin të kesh po vlonjate? Për shumë të vish në intervjist dhe unë të kem frikë bëj pyetje si që bëj zakonisht. Jo, më jo se si nga ta që ke frikë bësh pyetje ti. Di që keni rreth 17 vite bashkë, mos gabojam. Po. Jemi, po themi, jemi rritur bashkë. Kemi qenë universitet bashkë. Edhe... Shiko, me atë që ta do zemra, nuk ka rëndësi se nga është e si e që është tek. Nëse ti e gjenë gjuhën, që do të thotë nëse ti e respekton për atë që ai është dhe ai të respekton ty dhe të do. Për atë që ti je, gjehet një rrugë për bashkët edhe nuk ka rëndësi nëse është vlonjat, apo është tropojan, apo është nga lushnja. E, kuptaj. Por rëndësishme është që keni 17 vite dhe jeni të lumtur dhe... Juroj sa më shumë. Faleminderit. Se çka qarkulluar një lajm kohët e fundit në social media, Ervin Kurti e ka fajin, për kjo histori, se që ishe një histori me Donald Veshaj, që është kjo? Dhe më thëmë, mund ta... Jo, ma jo, se s'ka në histori të madhe, jo. Ti ke që në dasëm, ere Donaldi, ishe në dasëm, po jo? Jo, duke qenë që... Apo është abuzim titull që është bërë një emision në Top Channel, dhe s'ka problema, nuk kemi përmëndi e mështë. Dhe Ervini në përshëndesim shumë. Dhe Ervini, po më thoshte, ke martuar gjithë dy njanë, tha, se mos i këndoshta dhe Donaldi, ndërko eftuara një afër para, Vida Kunora, kështë bërë diçka, ishte improvizuar diçka, rreth Sarës. Dhe i thash, dhe më në ndodha e pa përgatitur në fakt, po diçka vlonjaqe e këndova. Edhe kjo është e historija në përbërtalet. Sara, kam një foto aty, kur ta kesh gati futën në ledë, që mos t'ja semi para prakisht Rovenës. Rovena, tani që u rritën të shmimet, a do rritën dhe të shmimet të dasmave? Dhe më thënë të shmimet të këngtarve, kam fjallin.
Po nuk mendoj, jo. Nuk mendoj. Nuk ka të bëj me rritjen e çmimeve veçanë. Po është rritur nafta, është rritur vaji, domethënë ai mishi që do skuqet aty të bëhen njerëzit. Jo, ka të bëj me se sa ti investohesh në atë që ajo e rrit çmimin. Etj, etj, sigurisht. Okej. Që e para njëherë, a mendon? Mendova edhe unë që nuk do shpëtoja. Jo, por përpos saj, pyetja ime është, domethënë për mos bërë gazetarin e keq që do të bëj skupe palidhje. A e mendoj ndonjëherë që të përfundoje në faqet e para të tabloideve shqiptar për një koment të Spartakun që jeni? Asnjëherë. Kjo është shumë e sinqertë, është pyetja më e bukur që mund të bëje. Asnjëherë nuk e mendoja. Jo, nuk e mendova unë veten pjesë të këtyre gjërave. Nuk e kuptova pse si e qyshe tek, por nuk ka rëndësi. Po mos titulli të lodhën apo Dgjoj, më ka pas ndodhur një gjë e tillë në kohën që unë sapo dola. Dhe ka qenë një titull, intervista ishte e tërë, sikur po bëjmë ne sot intervistën, rrodhi shumë natyrshëm, dhe titulli ishte, asnjë mashkull nuk më ka dhuruar atë që dua. Në realisht nuk kishte asnjë lloj lidhje me intervistën. E lexoje intervistën për brenda dhe nuk gjeje lidhje. Unë pata amërzitur shumë etj. Dhe që atëherë vendosa të rrish shumë larg. Dhe kjo është arsyeja pse unë rri kaq larg intervistave dhe sepse nëse do që ti të bësh diçka të tillë, duhet ta bësh, mendoj ka tregu sot ka këngëtar pafund që mbas edhe e kërkojnë këtë gjë. Nuk është në natyrën time. Zotria është shumë i nderuar edhe unë jam ndjerë e privilegjuar për atë koment që i ka bërë, nuk është hera e parë, sepse ka bërë dhe komentet e tjera, dhe është gjëja më e bukur që mund t'i bësh një artist një koment në fanpage, më thënë... Jo, asu nuk e kuptova, sepse ne në ndosë gjithve që në Facebookun apo në Instagramin ton, na komentojnë kolegë, politikanë, gazetarë. Po është një gjë e bukur, jo, dhe realisht nuk ka ndonjë gjë për të fshehur atë, sepse nuk ishte mesazh i fshehtë të zbulua sekreti i shtetit. Po prandaj po them. Kështu që unë e falenderoj edhe një herë publikisht dhe nuk shoh asnjë lloj lidhje me çdo lloj gjëje që është komentuar më pas. E kuptoj. Vjen mirë që e sqaruam edhe unë mendoj ndonjëherë nuk ka rëndësi pyetja, por ka rëndësi mënyra si bëhet pyetja dhe konteksti që ne duam nxjerrim. Në përdasma, unë vdes të flas për histori dasmash, duke qenë se shpesh jam marrë me këngëtarë që këndojnë në përdasma, ndodhi një histori të çuditshme pafund dhe në përdasma shqiptare patjetër. Kush është një histori më gazmore që ti e kujton gjithmonë apo një histori ndoshta dhe jo gazmore, për shkakun ka ndodhur, më ka thënë një ftuar që ishin terrorizuar nga e gjuajtura me armë që boni në dasma. Jo, ne nga jugu nuk gjuajmë ka shumë me armë, më duket. Po kështu histori gazmore beson. Nuk mbajmë ndonjë gjë të veçantë shumë, sepse në momentin që fillon dasma je shumë e fokusuar në atë që do bësh edhe. Në qëllimi jot është tjetër gjë, nuk është të vësh re. Por nuk, jo, realisht nuk ka ndodhur ndonjë gjë, po themi e sikletshme ose ndonjë gjë kaq shumë gazmore sa un ta mbaj mend. Mund të ketë ndonjë incident të vogël që dikush mund vonohet, edhe aty pasaj fillon tension, po përfundon aty ses. Jemi brenda orkestrës. Okej. Besoj ke vërtet do të jetë mbushur me punë, falë Zotit, domethënë jemi rikthyer në normalitet. Po. Ne shpresojmë që. Si është turi jot në Shqipëri, veri jashtë Shqipërie, besoj? Vera do të jetë sigurisht në Shqipëri. Jugu, sepse nuk marr përsipër të bëj gjëra që si bëj dot. Dhe nëse do jetë ndonjë gjë prapë brenda jugut ose mund të jetë ndasma, po themi të përzierë. Veri jug, kur është çifti i tillë, por brenda jugut jemi. Okej. Kemë nduar në herë të eksperimentosh, për shumë ne kemi parë pafundësisht këngëtarë të muzikës popullore që bashkëpunojnë me artistë të muzikës moderne. E kemë nduar diçka tillë, ndoshta dhe me një reper, po flasë për reper, pra, të tipit e MC Kresha, që janë të talentuar vërtet, si kur të bëjë bashkë një miksimi tillë me slaboriste dhe... Nuk ka asnjë gjë të keqe, por do... Nuk e kërkoj me ngulm këtë gjë, sepse mbase vjen momenti vetë që bëhen ca gjëra, po sigurisht nëse bëhen të tilla gjëra duhet të ketë një dorë shumë të mirë. Pas që secili nga artistët të jap nga vetvetja, jo të humbas ai që është për hir të bashkëpunimit. E kuptoj. Po Vena, edhe ne këtu në televizion kemi pafundësisht njerëz nga Laboria. Dhe se që keni një lloj krenarie të vetë ndjerë ju. Dhe ne, duke qenë se Rovenën e duam shumë dhe Rovena është artiste. Nuk kemi bërë kështu pyetje me specë me gjëra, por kemi përgatitur një pyetësor, i cili quhet të jesh nga Vlora. Po, domethënë prap nuk shpëton 100%. Rovena, të jesh nga Vlora, të bën të ndihesh superiore në përdasma? Jo, më superiore është fjalë e madhe tani. Jo. Në kontekst të vlonjat po flas. Jo, jo. Ëh?
E dashur, po, e dashur. Në dashur dhe thua, unë jam nga Vlora. Jo, absolutisht, jo. Okej, të jesh nga Vlora, duhet të futesh me pa tjetër në Big Brother? Jo, më pse, që lidhje ka? Në base ta fitosh, po. Po Big Brother ka pasur, së të kishë me qërë fele, po të vindë një ferë, të futesh në Big Brother? Sincerisht nuk do ta mendoja dot, në këtë moment që jam jo një. Okej. Rovena, të jesh nga Vlora, është e thënë që me patjetër duhet zihesh nëpër tavolinë për paguar faturën? Edhe mbase. Edhe mbase. Sidomos po të jesh në Vlorë. Rovena, me pyetësorin të jesh nga Vlora, do të thotë gjithmonë të jesh në grupin e më të mirëve? Qëllimi ai është. Pastaj se sa arrihet rrugës nuk i dihet. E kuptoj. Të jesh nga Vlora, e ke gjithmonë gjoksin grop? Jo, më jo, se na ka dal nami më shumë, jo. Më shumë na e vënë dukje të tjerë, duket se ne vet. Rovena, janë ca mite kështu siç janë për Gjirokastrën që unë se besoj kurrë ato mitin që janë kërnace kështu me qira fjala Eldi. E përshëndesim shumë djalin e Gjirokastra. Të jesh nga Vlora, Rovena, është më mirë se sa të jesh nga Lushnja? A do pas që të nashe shumë me ekspulsit? Nuk e dhja në dyshim, jo. A, si me ndonë? Jo. Nuk do të thotë, o? Shiko, unë kam bërë dhe një këngë vite shumë për para, ku shdo që të marrë grua, dhe nuk shaja njeri nga Lushnja unë. Përveç të tërët Beratit. Jeni të urtë, pa me shaka ishte dhe Beratit. Teksti popullit, gjithësien. Rovena, të jesh nga Vlora, e heq mishin nga tavolina dhe konsumo vetëm peshk? Ja. Okej. Të jesh nga Vlora, do me thënë? Gjithë me thënë të jesh nga Vlora? Po shumë e thellë kjo tani më fute në të thella mu, që do me thënë? Do me thënë të rritesh në qytetin me dy dete. Këtu doli gjokë si grobë brapë. Rovena, të jesh nga Vlora, duhet me patjetër të kesh burin vlënjat? Ja. Okej. Të jesh nga Vlora, çdo më thënë bëja fora? A, është tekst, është e kam shkuetur për kurzitet, të po nuk e di çdo më thënë bëja fora. Po Vlora gjithmonë ja bën fora. Po çdo më thënë fora. Po ka ardhë pavarësia të ashtë në Vlorë. Jo, po çdo më thënë fora. Gjatë po ka lindur pra. Bëja fora, për para. A, oke. Për para dhe vetëm ne s'ka më. E kuptova. Fiton, është do gjë. Oke, e kalua me sukses pyetësorin të jesh nga Vlora. Unë të falenderoj shumë që je kaq pozitive, kaq e sinqert dhe bësh njësh me emisionet. Para dy vitesh në moment që ke dhe një intervjis për Orën Verore, në edicion të parë me moderatorin që kisha atë vit me Albana Caushe që e përshëndesim. Një intervjist shumë e bukur. Të uroj shumë suksese me këngën e re dhe sa më shumë projekte. Suksese dhe pafundësisht në familjen tënde. Por, këto minuta që kemi në pjesë parë, po heqim pak intervjistës dhe do t'a lëmë tërësisht skenën ty për të bërë atë që ditë bërë shumë mirë. Të uroj sa më shumë suksese. Ndërkohë njerëzit mund të gjejnë në rrjetet sociale. Okej. Si ke emrin aty? Rovena Ibrahimi. Rovena Ibrahimi në Instagram, Rovena Ibrahimi në Facebook Fanpage, për gjitha detajet nga jeta e saj artistike. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Sigla ngrihni zërin e televizorit nga shtëpia, se e di që vdisni dhe ndihuni sa më shumë vlonjat.
çiftelik.